Përshëndetje të gjithëve. I nderuar kryeminist, nderuar koleg, të ftuar ambasador. Sot është një ditë tjetër e veçantë për ne, dhe them e veçantë dhe e shënuar, pasi ky ka qenë një vit i shkëlqyer për sa i përket gurve kilometrik që kemi vendosur në infrastrukturën shqiptare. Një vit i veçantë ku janë realizuar projekte historike, të cilat do të jenë aty për të ngritur themelet e Shqipërisë 2030. Tuneli Llogaras, një ëndër në sirtar, e cila ka qenë premtimi çdo qeverie i pambajtur, por që sot është një realitet që shqiptarët po e preken. Ashtu si dhe korridori blu, me segmentin e tij të parë, Thuman Kashar, dhe që shumë shpejt në ditët në vazhdim do t'i bashkohen dhe kontratat e reja të cilat janë negociuar dhe janë gati për firmosje për të plotësuar segmentet e tjerë që do të lidhin Shqipërinë me Malin e Zi dhe me Greqinë. Në ndërkohë, duhet të thënë që ky vit me të vërtetë është një vit shumë i rëndësishëm për ne, por viti që do të vi do të jetë akoma më i rëndësishëm për të gjithë punët dhe detyrat që kemi vënë përpara. Megjithatë, përpara se të përfundoj 2024, ne do të dorëzojmë edhe tre projekte të mëdha. Që është projekti i aeroportit të Vlorës, një ëndër tjetër e shqiptarëve për të pasur një port tjetër nga ajri në jug të vendit. Unaza e madhe e Tiranës, e cila quhet Unaza Tiranës, por është një unazë e rëndësishme infrastrukture e cila do të lidhë të gjitha autostradat e vendit me kryeqytetin. Dhe padyshim, tuneli i Murizit, që është si ai unikorni Eleonor i pakapshëm prej shumë vitesh, dhe ndërkohë që dorëzonim tunelet e tjera të rrugës të Arbrit, tunelin e Skërficës apo tunelin e Llogaras, vazhdonim dhe punonim intensivisht në atë tunel si për të na sfiduar për kapacitetet tona inxhinierike dhe teknike. Por sigurisht do t'ja dalim dhe 31 dhjetori i 2024-s do t'jetë përmbushja e shumë prej ëndrave historike të shqiptarëve. Ndërko, sot çelja e garës për ndërtimin e Porto Romanos është një nga momentet më të veçanta në ndërtimin e infrastrukturës portuale të vendit, që do të shënjoj këtë rrugëtim ambicios të qeverisë Rama për Shqipërinë 2030. E kemi quajtur porti i shqiptarëve, pasi ky port nuk do t'i shërbej vetëm Shqipërisë, por do t'i shërbej edhe Kosovës, edhe Maqedonisë së Veriut, i lidhur përmes Hekurudhës me dy porte të thata, përkatësisht në Prishtinë dhe në Strug. Në bashkëveprim me NATO-n kemi nisur prej kohësh të punojmë për financimin e zonës portuale ushtarake të Porto Romanos, çka jo vetëm do të forconte ndjeshëm dimensionin e sigurisë të Shqipërisë, por dhe rolin e vendit ton në hapësirën e aktivitetit të NATO-s. Me ndërtimin e portit të ri tregtar në Porto Romano, ne do të bëjmë realitet premtimin për t'i dhënë dursit dhe Vlorës dy porte secilit qytet, portet komerciale dhe sigurisht marinat detare. Por nuk do të ndalojmë këtu, pasi Saranda dhe Lezhë do të jenë ato që pasojnë dhe vijojnë agendën tonë të infrastrukturës. E thënë kështu, duket si një rrugë lehtë dhe si një rezultat që do të vi shpejt. Por unë dua të ndaj me ju që sot këtu kurorzohen 4 vite punë. 4 vite punë intensive nga një ekip i gëshetuar prej ekspertësh, numri i tyre arrin deri në 100. E diskutonin mbrëmë me Piron, duke i kaluar të gjitha ato momente dhe duke kujtuar se kush janë të gjithë ata njerëz që kanë kontribuar për të arritur sot në këtë ditë. Janë mbi 420.000 orë pune, një mal me analiza dhe studime që po të vendosnim këto letra a 4 të shtrinim në bregdetin shqiptar, ndoshta nuk do të mjaftonte. Dhe ja ku jemi sot me 15 kompani ndërkombëtare, të cilat kanë shprehur interes për të qenë pjesë e garës dhe padyshim duhet të them se 5 prej tyre, ndoshta edhe më shumë, janë kompani nga më prestigjiozet në Europë. Ky interes na nderon, padyshim. Dhe na vë në kushtet e një përgjegjësie të madhe. Por fillimisht më lejoni t'ju them se cilat janë arsyet që kjo sipërmarrje është jo vetëm e dobishme për vendin tonë, por unë do t'a quaja jetike për ekonominë dhe për zhvillimin e Shqipërisë, madje të gjithë rajonet. Këtë do t'ju shpjegoj më qartë një nga bashkëpunëtorët e mi më të ngushtë,
Erik Smith, drejtuesi i ekipit konsulentëve të Royal Haskoning, me të cilin e kemi bërë këtë rrugëtim nga dita e parë dhe që unë kam kënaqësinë e madhe të them se Eriku dhe skuadra e tij do të jenë me ne edhe në vazhdim. Për të bërë një proces shumë të rëndësishëm që është ai i vlerësimit të ofertave dhe i mbikëqyrjes së tyre më pas. Dua të them pak fjalë pse kjo vepër infrastrukture është kaq e rëndësishme. Pasi duam të ndërtojmë një port dyfisht më të thellë se ai që kemi sot në qytetin e Durrësit. Duke i dhënë kështu Shqipërisë mundësinë për të kthyer në një hap në mes të Mesdheut dhe për të shërbyer jo vetëm vendit, por edhe të gjithë rajonit. Nga ana tjetër duam të ndërtojmë një terminal kontenierësh tre fish më të madh, të gjelbër dhe të automatizuar. Duam të ndërtojmë sipërfaqe të dedikuara për entet ligjzbatuese të cilat duhet të operojnë në territorin portual të Porto Romanos në komoditet të plot për të përmbushur detyrat e tyre. Duam të zhvillojmë një infrastrukturë detare që i hedh bazat për një zhvillim të mëtejshëm, sa herë që do na duhet të rrisim kapacitete dhe për të mos qenë të ngurtë dhe të kufizuar nga territori. Duam gjithashtu që të ngrem një infrastrukturë e cila do të siguroj mundësinë e ndërtimit të një baze autonome detare në kuadër të bisedimeve tashmë të maturuara me aleatët tanë në NATO. Dhe e fundit, por jo nga rëndësia, duam të ndërtojmë një zonë logjistike për të tërhequr investitorë të huaj në zemrën e aktivitetit ton ekonomik dhe industrial. Durrësi dhe Porto Romano janë anët e së njëjtës medalje, të pandara, të pandashme dhe që kompletojnë njëra tjetrën. Dhe kur themi Durrësi do të ketë dy porte, sot kjo ambicie nuk është më një realitet i një ëndra, por është një realitet i prekshëm. Dhe sot më mëngjes tek isha ulur me anin dhe po prisnim të vinim me këtu, me kryetaren e bashkisë Durrësit, po thonin se sa shpejt kaloi koha dhe sa shumë punë kemi bërë, por ja që tashmë edhe ky projekt do të realizohet. Dhe nëse dikur na paragjykonin, mbaj mend flitej për 3D-t që ne shfaqnim dhe që nuk realizoheshin kur, ka ca vite, një dy ndoshta, dhe ca muaj që nuk e dëgjojmë më këtë historinë e 3D-ve. Ndoshta e kur përfunduam aeroportin e Kukësit. Tashmë askush nuk mund të flasë për 3D-t e fushatave, pasi projektet janë të prekshme dhe janë në funksion qytetarëve. Në kushtet ku një investim i këtyre përmasave është risi për Shqipërinë, po jo vetëm për Shqipërinë, edhe për vende tjera do të thoja unë, kjo duket dhe nga interesi i kompanive, të cilat duan të marrin pjesë në garë. Nevojitet padyshim një ekspertizë ndërkombëtare në procesin e tenderimit, negocimit dhe monitorimit të kontratës. Ndaj dhe kemi vendosur që të kemi në krah totalisht të angazhuar në procesin e vlerësimit të garës, në procesin e negocimit dhe të menaxhimit të kontratës, konsulentët tanë të Royal Haskoning. Dhe teksa kompanitë garuese do të përgatiten për të ardhur me propozimet e tyre teknike dhe financiare, kini parasysh se mbas platformës elektronike do të jenë të ulur ekspertët e Royal Haskoning për të dhënë përgjigje për çdo pyetje dhe paqartësi. Tashmë prej vitesh kemi krijuar një sistem të ri, transparent, i cili është kontribusi kryesor pse sot kompanitë ndërkombëtare vinë dhe garojnë në garat tona të energjisë, në garat tona të infrastrukturës. Është kjo transparencë që ka krijuar kushtet sot që Shqipëria të jetë po aq atraktive për këto kompani ndërkombëtare sa çdo vend tjetër europian. Para se të ftoj këtu Erik Schmidt, për të dhënë informacionet e nevojshme lidhur me teknikalitetet e kësaj gare, përsa i përket të gjithë dokumentacionet që duhet të dorëzohet, përsa i përket afateve, përsa i përket momentit tjetër historik atë të nënshkrimit të kontratës, unë do desha që të falenderoja të gjithë bashkëpunëtorët e mi nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë për punën e palodhur që kanë bërë, djem dhe vajzat, burrat dhe gratë e autoritetit portual të Durrësit, forcën detare që ka qenë me ne gjatë gjithë këtij rrugëtimi dhe padyshim edhe Universitetin Politeknik të Tiranës. Para se ta mbyll, do desha që të falenderoja mikun tim, Piro Vongu, drejtorin e portit Durrësit, që
Duke nisur nga sot pasdite do tjetë kolegu im, ministri i mbrojtjes. Piro kur ka ardhur në portin e Durrësit, ka ardhur si një diplomat. Dhe mbaj mend që kryeministri thoshte në atë kohë se si mundet një diplomat të mbijetoj në portin e Durrësit, ku sido që të jetë, detaria është me të vërtet një fushë e vështirë. Por Piroja doli dhe u bë më shumë se një drejtor i një porti, u bë një person që la gjurmën e vetë në këtë projekt të ri, dhe unë jam shumë e sigur që tashmë nga detyra që ai do të ketë, do të punoj akoma më shumë për të realizuar atë pjesë të këtij projekti që është kaq e rëndësishme, ndërtimin e bazës së NATO-s në brigjet e MSD-ut. Shqipëria ka treguar dhe ne kemi dëshmuar dhe njëherë se kemi njerëz punëtor, njerëz të dedikuar dhe nëse kemi përkra partner të mirë, të cilët na kalojnë një pjesë të eksperiencës të tyre, ne ja dalim që të bëjmë punë të vështira dhe projekte të mëdha. Do doja të falenderoja edhe kryeministrin për të gjithë angazhimin që ka pasur në këtë projekt, besojni o jo, ne e kemi informuar atë pothuajse çdo javë dhe ka luajtur një rol të rëndësishëm për të na motivuar dhe për të ecur përpara. Shumë faleminderit, Erik, tani është rradha jote.